Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu në atë 2 CNN, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Kryeministri Edi Rama pritet me protesta nga antarët dhe mbështetës të Partisë Demokratike të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Me thirrjet Rama ik, protestuesit janë përplasur me forcat e policisë, ndërsa kanë djegur goma në hyrje të qytetit. Ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani thirrjet si i pandehur në prokurori për çështjen Xhafaj Babale pasi akuzohet për kallëzim të rrem. Në dalje nëpër mediat, Saliani tha se në vend të tij sot duhet të ishin trafikantët e drogës. Prokuroria apelon masën e sigurisë ndaj Ervin Matës, i cili u la i lirë edhe pse është në hetim për përfshirje në vrasjen e ndodhur më 4 tetor në ish blok. Prokuroria nuk pajtohet me vendimin e gjykatës, e cila e la Matën në detyrim paraqitje dhe kërkon arrest me burg. Ju përshëndes, unë jam Arlin Disa dhe ky është Ditari orës 13 këtu në A2 CNN, ku ndër të tjera do të ndiqni. Dënohet me 47 muaj burgi shefi i fushatës presidenciale të Donald Trump. Paul Manafort u shpall fajtor për mashtrim fiskal dhe bankar. Dënimi ndërkohë është shumë më i ulët nga të shpritej. Kryeministri Rama përfshihet për të zgjidhur krizën e futbollit pas takimit me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit Duka në fillim të javës së ardhshme. Është paralajmëruar një tryezë bisedimesh me të gjithë aktorët. Vizita e Edi Ramës në Fier ka shkaktuar protesta, të mbështetur nga ish deputetët e Partisë Demokratike. Protestuesit me pankarta në duar janë ngrumbulluar fillimisht para degës Partisë Demokratike për të vazhduar drejt vendit ku kryeministri do të mbante fjalimin e tij. Ashtu si para parlamentit, protestuesit dogjën dhe goma. Ata u konfrontuan me policinë që ishte përforcuar edhe nga Garda e Republikës, që duhet garantonte mbarvajtjen e aktivitetit kryeministrit. Por ndërkohë Edi Rama nuk u shqetësua as pak nga pritja që demokratët i rezervuan në hyrje të qytetit. I shoqëruar nga kryetari i kuvendit dhe deputet të zonës, ai festoi 8 marsin në Fier. Në fjalimin e shkurtër ai përmendi numrin e lartë të zonjave në kabinetin e tij qeveritar, pastaj preferoi që t'i dedikohej kërcimit në ritmet e Tallavas. Tek zona e Astirit pati protest nga gratë që refuzojnë shembjen e shtëpive. Ato u mbështetën nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Banorët e zonës së Astirit, të cilat këtë 8 mars kanë vendosur për të protestuar dhe për të kundërshtuar prishjen e banesave të tyre. Kanë bllokuar të 2 krahat e rrugës që në orën 11, po ashtu të mbështetura edhe nga deputetët e opozitës të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ato kërkojnë anullimin e projektit dhe deklarojnë se do të qëndrojnë në protestë. Sipas tyre kjo është dita 126 e protestës së banorëve të Astirit, por sot kanë vendosur dhe kanë kërkuar që 8 marsi, kjo e sotmja të jetë vetëm protesta e tyre. Një grup drejtuesish mjetësh kanë hequr një nga blokadat e rrugës dhe kanë zgjedhur një formë tjetër për të kaluar. Pasi pak më herët pat një bllokim të trafikut, kishte edhe raste urgjente të cilët duhet të kalonin. Ndërkohë, të pyetura nga A2 CNN pak më herët, një pjesë e tyre deklaruan se nuk kundërshtojnë projektin, por kërkojnë dëmshpërblimin. Kryesisht kanë qenë banore që ende nuk kanë letrat e legalizimit në dorë. Në ditën ndërkombëtare të 8 marsit, shoqëria civile protestoi për gratë dhe vajzat e dhunuara në një marshim pranë drejtorisë së policisë së Tiranës. Ato kërkuan mbrojtje më efikase nga ana e policisë dhe një kuadër ligjor të ndryshuar sa i përket urdhrave të mbrojtjes. Vetëm përgjatë këtij viti në Shqipëri kanë humbur jetën 9 gra, ndërsa kërkesat e grave dhe vajzave ishin për mos neglizhim të asnjë çështjeje që ka lidhje me dhunën në familje. Përgjatë vitit 2018, nga 3690 viktima të dhunës, 1343 kanë qenë gra dhe vajza, mes tyre 148 raste të shkeljes së urdhrave të mbrojtjes, ndërsa ndodhen 11 vrasje brenda familjes. Për të njëjtën punë, ndërkohë një grua në Shqipëri paguhet rreth 10.5% më pak se një burr. Ndeku i pagave mes burrave dhe grave mbetet ende i thellë pavarësisht trendit të zbutës në vitet e fundit. Gratë kanë më vështirësi të depërtojnë në tregun e punës dhe të vlerësohen financiarisht për punën që bëjnë.
Gratë përbëjnë mbi gjysmën e popullsisë së vendit, por në tregun e punës ato zënë vetëm 1/3. Pjesëmarrja e grave në forcën e punës vijon të jetë e ulët, pavarësisht progresit ekonomik të Shqipërisë. Arsyeja për këtë, sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, është fakti se rreth 32% e grave mbi 15 vjeç kanë për të përmbushur detyra shtëpiake, krahasuar me vetëm 2% të burrave. Hendeku gjinor shihet edhe tek paga, ku për të njëjtën punë, një burr paguhet 10.5% më shumë se një grua. Diferencat janë më të dukshme në sektorin e industrisë, ku gratë paguhen me vetëm 2/3 e pagës së një burri. Ky diferencim është i lartë edhe në sektorin financiar dhe teknologjitë e informacionit. Përjashtim bën vetëm industria e artit dhe argëtimit, ku gratë fitojnë 9.3% më tepër se burrat. Gratë janë gjithashtu të nënpërfaqësuara midis ligjvëndsve, zyrtarëve të lartë dhe menaxherëve, dhe si rrjedhoi kanë mundësi të kufizuara për të përfshirë drejt për drejt në vendimmarrje. Në përbot nisi me protestat e omazhe dita ndërkombëtare e gruas, qindra gra u mblodhën në sheshin kryesor të Madridit në Spanjë duke përplasur tenxheret e tiganët për më shumë barazi gjinore. Në Portugali ndërkohë u nderuan viktimat e dhunës. Tiganët dhe tenxheret gratë spanjolle i nxorën jashtë kuzhinës në prag të ditës ndërkombëtare të gruas. Qindra gra me veshje të purpurta u mblodhën në sheshin qendror të Madridit Puerta del Sol, në një prej protestave të para në Europë me rastin e 8 marsit, për të kërkuar më shumë barazi gjinore. Motor unë besoj tek ti ishte slogani që lexoi në banerat e shumt. Ngjyra e purpurt është identifikuar gjatë viteve të fundit me të drejtën e grave për të protestuar. Më herët gjatë mbrëmjes rreth 500 protestuese që përfaqësonin gratë homoseksuale marshuan përmes Madridit me fener në duar, duke kënduar dhe thirrur slogane. E premtja është ditë greve në Spanjë, ku barazia gjinore është kthyer në një çështje përçarse në prag të zgjedhjeve parlamentare të 28 prillit. Në godinat qeveritare në Portugali, flamuj të ulën në gjysmë shtiz dhe parlamenti mbajti një minutë heshtje në omazh të viktimave të dhunës kundër grave, një ditë pasi një 39 vjeçare u mbyt për vdekje. Rasti që tronditi vendin e çoi në 12 numrin e grave të vrara që prej fillimit të vitit. Në prag të ditës ndërkombëtare të gruas, 3 shtetase të Salvatorit të dënuara me 30 vjet burg për abort u liruan nga burgu pasi gjykata e lartë zbuti dënimin kundër tyre. Aktivistë të veshur me uniforma ushtarake në krimene aneksuar nga Rusia i shpërndan lule grave në rrugë. 6 filma e dokumentar nga kinas të huaj dhe shqiptar shfaqen për publikun falas nga sot në mbrëmje në kineman Millennium. Në qendër të tyre është përpjekja e gruas për të luftuar dhunën, paragjykimet dhe pabarazin. Jo, shifër që të ti nuk i përket vetëm Shqipërisë, i përket gjithë botës, fatkeqësisht. Dhe këtu tek ne ky raporti i dhunës kundër gruas është bërë një emergjencë. Ndaj besoj që se cilin fushën e vetë, profesionin e vetë, festivale artistike, evente sociale, protesta e tjerë, do të ndihmonin si shoqërinë si edhe shtysën për të zbatuar ligjet apo për të përmirësuar etj. Në mënyrë që gruaja apo të ketë institucione shtetërore që të mbrojnë gruan dhe fëmijët, ose më saktë ata që sot po pësojnë më shumë dhunë se sa gjinia tjetër, fatkeqësisht. 6 filma dokumentar nga kinas të huaje, një produksion në Shqip, do të shfaqen për publikun falas nga sot në mbrëmje në kineman Millennium. Unë jam e nderuar që jam mikpritëse e këtij festivali dhe jo vetëm sepse e kam për zemër kauzën edhe më pëlqen shumë të bëj diçka për këtë problematikë shumë të madhe me cilën ne përballemi çdo ditë. Por edhe sepse besoj se për kineman shqiptare një event i tillë është shumë i rëndësishëm. Edhe për rolin e gruas në kinema, gruas shqiptare në kinema është shumë i rëndësishëm. Festivali ndërkombëtar i filmit për grua nis mbrëmjen e 8 marsit dhe mbyll si parin më 12 mars. What is the word freedom, Your Honor?
Christian Danielson, drejtori i zgjerimit në Komisionin Evropian, dënoi daljen e opozitës nga institucionet dhe tha se në këtë situatë nuk sheh zgjidhje për të tejkaluar këtë ngërç, veç presionit mbi opozitën tek bëri thirrje për shmangjen e dhunës në protesta. Danielson kërkoi nga qeveria reforma bindëse kundër krimit dhe korrupsionit deri në qershor, kur vendet anëtare duhet vendosin për negociatat e antarësimit. Christian Danielson e la politikën shqiptare në gjendjen që e gjeti. Drejtori i zgjerimit në Komisionin Evropian e quajti situatën politike, pasi takoi kryeministrin dhe drejtuesit e opozitës si një kurth nga mungesa e stabilitetit. Qëndrimi i tij nuk bëri dallim nga ai të gjithë ndërkombëtarëve të tjerë që kanë vizituar Tiranën këto javë apo reaguar në distancë. Did I hear anything today that points in the direction of an end of the boycott? No, I didn't. A dëgjova ndonjë gjë që të çon drejt fundit të bojkotit? Jo, nuk dëgjova. Nuk është ndihmuese për procesin integrues që opozita nuk është në parlament. Këtë ja bëra të qartë opozitës. Është fatkeqësi që Shqipëria sot gjendet në kurth, le ta themi nga mungesa e stabilitetit. Kam theksuar që vendimi i antarëve të opozitës për të djegur mandatet në blok minon rrugtimin e Shqipërisë në BE. Pasiguria duhet kaluar në mënyrë urgjente. I made it very clear to the opposition. Që takimi me zyrtarin e lartë të Brukselit, i zgjatur përtej protokollit, nuk ishte prodhuar rezultat, e konfirmoi dhe Lulzim Basha. Mos prisni rezultate tjera të menjëhershme. Çfarë rezultate do prisni? Rezultatet do të vinë nga shqiptarët. Edhe pse jashtë parlamentit, Basha vuri theksin tek nevoja e ndryshimeve kushtetuese dhe atyre në kodin zgjedhor. Sistemi zgjedhor, ndryshimin e sistemit kushtetues, forcimin e institucioneve që kontrollojnë njëra tjetrën dhe më e rëndësishmja, forcimin e rolit të njerëzve, të qytetarëve në raport me qeverisjen. Me Edi Ramën përveç se për krizën politike, Danielson zbuloi në Twitter se kishte diskutuar dhe për luftën e krimit të organizuar dhe korrupsionit, për të bindur vendet anëtare që në qershor të vendosin përhapjes së negociatave. Kryeministri Rama përsëriti edhe një herë akuzat ndaj opozitës se po dëmton imazhin e vendit me protestat që Rama i quajti të dhunshme. Sipas kryeministrit, për Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim po afron një humbje tjetër, ajo në zgjedhjet lokale. Socialiste sepse një tjetër humbje e thellë dhe pastër po afron për Partinë Demokratike dhe si motrën e saj LSI, e cila është në fakt prurësja dhe mishërusja e mirënjohur e fenomenit të shitblerjes votës. Po të mos kishte LSI, s'do kishte as shitblerje serioze vote në Shqipëri. Dhe këtë e din edhe zogjt në male, edhe mineralet në verilindje. Akuzave sharjes fundi u janë shtuar kërcënimet që nxisin dhunë dhe në fakt turprojnë ata që i bëjnë, sepse dhuna nuk e ndryshon dot rrjedhën e përcaktuar nga populli me votë. Dhuna nuk e ndryshon dot as shumicën kuvend dhe as qeverinë, madje këto të fundit thjesht i forcon, nuk i dobëson, sepse u jep të drejtë dhe aty ku mbase s'kan. Por dhuna dëmton imazhin e Shqipërisë, godet ekonominë dhe dekurajon turizmin, ul konsumin dhe dobëson familjet që jetojnë me punë. Këtë duhet ta di mirë kushdo që vete pas Berihajt dhe u bashkohet punojësve partijak të bashkive të opozitës, të cilat po e mbyllin pa nder dhe pas i lavdi mandatin, duke kyçur dyert e shërbimeve për të marrë autobusët e turizmit opozitar në Tiranë. Do të flasim sërish për aktualitetin politik në studion e Ditarit. Këtu në A2 CNN është bashkuar zoti Ulsi Manja, kryetari i Komisionit Ligjeve. Mirë se erdhët, faleminderit që jeni në studio. Mirë se u gjeta. Zoti Manja, gjatë drejtimit të Komisionit Ligjeve, që kur ju jeni në krye të tij, opozitën e keni pasur më shumë jo aktive se sa prezente aty. Po pas aktit pa precedent ku ata dogjen mandatet, sa problematike është situata me opozitën zyrtare tashmë përfundimisht jashtë kësaj legjislature? Ju e thatë shumë mirë në fakt që opozita edhe pa i djegur mandatet, më shumë ka qëndruar jashtë parlamentit dhe punës në komisione, se sa brenda parlamentit. Po të kemi parasysh bojkotin e opozitës deri në dhjetorin e vitit 2018. Tani që opozita vendosi të dalë jashtë parlamentit, natyrisht puna në komisione vazhdon normalisht, por edhe seansat plenare vazhdojnë normalisht. E thënë më troq,
në punën e parlamentit dhe të komisioneve nuk ka ndryshuar asgjë në raport me situatën që ishte deri në dhjetor të vitit 2018. Ajo që është e re në këtë rast është që opozita ka dalë jashtë parlamentit dhe ka, le të themi, ka hequr dorë nga mandatet që i ka dhënë populli. E them që nga pikpamja kushtetuese dhe ligjore, nuk e diskuton më askush legitimitetin e këtij parlamenti dhe as funksionalitetin kushtetues dhe ligjor të parlamentit, sepse këtë e ka përcaktuar kushtetuta. Zgjedhjet e vitit 2017 prodhuan një parlament legjitim, prodhuan një parlament të njohur edhe nga opozita, edhe nga faktori ndërkombëtar. Kishim sipas kushtetutës 140 deputet që bën betimin, edhe që momenti i bërjes betimit nga 140 deputet legjitimoi tërësisht zgjedhjet e vitit 2017 dhe tashmë funksionaliteti lidhet me prezencën e 71 deputetëve të pranishëm sa. Dhe parlamenti, kuorumin e mjaftueshëm dhe të nevojshëm sipas në 78 kushtetutës për të miratuar ligje e ka funksional. Së fundmi janë betuar 4 deputet të rinj në parlament, majoranca socialiste e majt i ka mirë pritur, madje ju prisni që të betohen dhe të tjerë që të pranojnë mandatin e deputetit. A mendoni se do të arrini dhe shumicën kushtetuese për 94 votat në vijim? Çështja e zëvendësimit të mandateve të lëna bosh nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për integrim, në fakt nuk është çështje e jona si majorancë. Është çështje e atyre që janë pjesë e listave të partive respektive dhe që janë votuar nga ajo pjesë e popullit opozitar. Ne i mirëpresim deputet të rinj të opozitës. Jo vetëm këto të 4, por cili do nga ata që është përfshirë nga Zoti Basha dhe zonja Kryemadhi në listat shumë emrore në zgjedhjet e 2017-s, ka të drejtën legjitime për të marrë mandatet e lëna bosh nga paraardhësit apo kolegët e tyre, sepse ato mandate nuk janë mandatet kryetarëve të partive, janë mandate të dhëna nga populli për t'i përfaqësuar në parlament. Dhe unë besoj që në listat e partive respektive ka mjaftueshëm kolegë të përgjithshëm që do të zënë vendet në parlament, sepse vendi ku zhvillohet dialogu në një sistem demokratik është parlamenti. Por politikisht do ishte përgjegjshmëri pra zëvendësimi i deputetëve që lanë mandatet me emra të rinj? Zëvendësimi është një proces nga ana kushtetuese dhe si procedurë mund të quhet e rregullt. Nga pikpamja kushtetuese dhe ligjore, ata janë në drejtën e tyre të marrin mandatet e mbetura bosh. Tani, pjesën tjetër, ato se sa morale është kjo pjesë e deputetëve të rinj të opozitës që do të zënë vendet në parlament, kjo është çështje për ta menduar ata që braktisën mandatet, jo ne. Ata që braktisën mandatet, po le të themi mandatet, ata braktisën misionin e tyre politik. Një opozit mori një vendim ekstrem dhe doli jashtë institucioneve. Ndërkohë që para se të hymë në studio, pas prononcimin e Zotit Basha, thot që kërkojmë një qeveri tranzitore, e cila do të bëjë ndryshimet kushtetuese, thot, lidhur me sistemin zgjedhor, të ndryshojmë, do bëjë ndryshimet në kodin zgjedhor, e kështu me radhë. Po më falni, ka logjik dhe a mund pranohet nga një kryetar opozite kjo lloj logjike politike? Po në rast se ti kërkon ndryshimin ligjin zgjedhor dhe nga ana tjetër braktis mandatet, djeg mandatet e deputetëve të opozitës në parlament, me këtë do t'i bosh këto ndryshime në kodin zgjedhor? Sepse kodi zgjedhor është ligji cilësuar, kërkon 84 vota. Dhe ne si majorancë nuk i kemi 84. Opozita vërtet duhet të jetë në parlament, por në artikulimin e Zotit Basha problemi është Zoti Rama. Pra, socialistët udhëheqin këtë proces, por pa Zotin Rama në krye. Po votat, ku i marrim ne socialistët? 84 vota që duhen për të ndryshuar kodin zgjedhor, rregullat e lojës që kërkon Zoti Basha, ku i marrim ne? Ne kemi marrë 74 mandate në zgjedhjet e vitit 2017. Edhe që në këto moment, Zoti Basha duke që nuk është serioz në ato që thot. Sepse në rast se kërkon ke dal jashtë parlamentit dhe kërkon ndryshimin e rregullave të lojës në zgjedhjet, kërkon ndryshimet e kodit zgjedhor, kërkon 84 vota kodit zgjedhor. Kushtetuta
për të ndryshuar sistemin zgjedhor kërkon 94 vota. Kërkon një shumicë super të cilësuar. Ku i kemi votat ne? Ai dogji mandatet. Atëherë, a mund t'i besohet Lulzim Bashës në deklarimet që thot? Është absurde. Pra që këtu është një autogol i madh politik. Dhe opozita me djegjen e mandateve e ka futur Shqipërinë në një kurth politik që nuk e meriton. Sigurisht vetveten opozita, ata janë pasojat që i kanë llogaritur vetë opozita, por Shqipërinë e kanë futur në një kurth politik që nuk e meriton në këtë prag të çeljes negociatave. Dhe dëmi më i madh që po i bën opozita me këtë lëvizje politike ekstreme dhe radikale nuk i shkaktohet Partisë Socialiste, por i shkaktohet Shqipërisë dhe shqiptarëve, biznesit shqiptar. Sepse Shqipëria, askush mos mendoj më që Shqipëria është në realitetin e viteve tërtat, viteve 96 dhe 97 dhe 98. Ta harojnë këtë. Shqiptarët janë dy hapa, shoqëria shqiptare është shumë hapa përpara klasës politike. Çfarë ne kuptoni me këto që sapo thatë? Ka rrezik ose ka shanse që të afrohet klima aktuale me atë këtyre viteve që sapo përmendët ju? Jo. Në asnjë rreth. Nuk besoni se... Në asnjë rreth nuk besoj. Sepse vetë ata që e udhëheqin protestën opozitare, që për një opozitë është normale të protestoj, madje që ditën e nesër me të humbjes zgjedhjeve, nuk janë lider që inspirojnë moralin politik në Shqipëri. Deputetët e hyrës së fundmi në parlament po cilësojnë si opozita e re. Çfarë ligjesh janë në pritje që mund votohen bashkë me ta? Unë në fakt kam dëshirë të quaj deputetët e rinj të opozitës, jo opozita e re. Sepse në vitin 2017, referuar këtij sistemi zgjedhor që ne kemi, populli ka votuar një listë shumë emërore, nuk ka votuar as zotin Basha dhe as zonjën Kryemadhi, ka votuar një listë shumë emërore që partitë respektive që ata kryesojnë ja kanë servirur qytetarëve shqiptarë. Dhe për mua ata janë deputetët e rinj të opozitës dhe që kanë gjithë integritetin dhe të drejtën kushtetuese dhe ligjore të marrin mandatët e lëna bosh nga paraardhësit e tyre në listë. Dhe le të themi, pavarësisht se ata sot etiketohen një pjesë, ata që morën mandatet nga partitë respektive si tradhtar, jo nuk na përfaqësojnë ne, po përfaqësojnë vetveten e kështu me radhë, është e turpshme. Sepse, dhe nuk e di kujt ja thon këtë në fakt, sepse ishin vetë ata që i futën në lista. Dhe sistemi zgjedhor, le të marrim një qark, hyri i pari ose i dyti i listës, 2 mandate, por të njëjtin integritet kanë të gjithë deputetët që ishin në listë. Unë do ta konsideroja fyrje në rast se në listën e Partisë Socialiste të Tiranës, i 34 që ka qenë në listë, nuk e meriton ka për të zënë vendin në parlament nesër në rast se do të ketë lënje mandatësh nga lista e qarkut të Tiranës e Partisë Socialiste. Edhe kjo është një absurditet, është një fyrje e madhe me qytetarët shqiptarë. Vetë zoti Basha dhe zonja Kryemadhi, me këtë etiketim që u bën deputetëve të rinj të opozitës, ju thonë shqiptarëve që na falni, po ne në 2017 jemi tallur me ju kur ju kemi ofruar këtë listë. Por mua ata janë qytetarë të përgjithshëm, që në një moment të kësaj krize politike të sponsorizuar nga opozita, kriza artificiale që është tërësisht krizë pushteti, i janë përgjigjur thirrjes së zgjedhjeve të tyre radh parë, por edhe të miqve dhe partnerëve ndërkombëtar që dje drejtori për zgjerimin i BE-s tha një orë më përpara të restaurohet parlamenti. Por sido që tjetë, deputetët ose individet që ju përmendët në këto çaste janë minimumi kundër një vendimi politik. Mirë apo keq janë kundër një vendimi politik të opozitës, apo jo? Me sa i kam... Pa paragjykuar vendimin ose pa analizuar vendimin e opozitës për djegur mandat. Unë nuk po e paragjykoj fare këtë gjë, por me sa kam dëgjuar deputetët e rinj që kanë marrë mandatet deri tani, thonë, ne nuk na ka pyetur kush dhe nuk është konsultuar kush me ne si pjesë përbërëse e listës për këtë vendimarrje politike që kanë marrë partitë respektive. Kështu që ne kemi ardhur të respektojmë kontratën me zgjedhësit, është e thjeshtë situata. Pyetja që shtrohet dhe normal në çdo banak televiziv, edhe që pyesin normal shqiptarët,
Por e çfarë do të bëhet? Do ketë zgjidhje situata? Paraprit një pyetje Timen, ju keni edhe formimin e një juristi, krahas angazhimit tuaj politik, ka patur shumë kriza në terrenin e politikës shqiptare, zgjidhjet kanë ardhur me vonesë, por kanë ardhur. Çfarë rrugdalje shihni në këtë situatë? Kryeministri e ka bërë qartë që jemi të hapur për dialog konstruktiv, por jo për negociata. Dhe e thonë më qartë, ne si shumicë, jo sot, që opozita është jashtë parlamentit, por gjatë gjithë kohës pas 2017-ës, opozitës i kemi shtrirë dorën e bashkëpunimit dhe dialogut. Çfarë nuk kupton dialog? Dialog në një sistem demokratik parlamentar nuk kupton rrugën e ca kornizave, e ca parimeve bazë të demokracisë. Po por dukeni shumë larg, zoti Maja. Dhe nuk jemi larg, nuk jemi larg. Duke u referuar dalive publike të dy liderëve. Në rast se ti vendos kushte si opozit, se kush do tjetë edhe kryetari i Partisë Socialiste dhe çfarë formati do tjetë kryetari i Partisë Socialiste, që këtu nuk je serios për dialogun, nuk je serios për zgjidhjen që kërkon. Pra, puna e parë që do të duhet bëj opozita është të zbres nga Vinci ku ka hypur, sepse kushtet e opozitës nuk janë kushte politike, janë kushte ngjasojnë më tepër me një pengmarrje politike. Duhet zbres aty ku ka hypur. Ti mbush mendjen vetës që Edi Rama është kryeministri legjitim i zgjedhur në 2017 me votë popullore dhe kryetari i Partisë Socialiste, dhe është ai përballë kësaj opozite që ka dalë në rrugë, dhe pastaj dialogu konstruktiv brenda kushtetutës vendit, brenda parlamentarizmit. Nuk ka dhe nuk kemi për të pranuar si shumicë asnjë lloj zgjidhje që vjen nga dhuna dhe rruga. Sepse ndryshe i bie të shkallmojmë kushtetutën e vendit dhe sistemin politik që kemi zgjedhur. Jemi në limitet e kohës që kemi në dispozicion, shumë shkurt. Presidentin e shihni si faktor për zgjidhjen? Si pjesëmarrës të paktën? Ne nuk është, që është problemi. Kur ne shtrim dorën e bashkëpunimit dhe dialogut, kemi pranuar çdo lloj faktori që e stimulon këtë dialog konstruktiv, por pa shkelur 4 parime, vlerësimin tim, por edhe si përfaqësues i shumicës. Parlamentarizmin, kushtetueshmërinë dhe shtetin e drejtës. Asnjë lloj zgjidhje jashtë këtyre parimeve të mirëfillta të një sistemi demokratik nuk mund të ketë zgjidhje. Ne si shumicë jemi të qasur, fokusi i parë joni janë zgjedhjet e 30 qershorit. Zbatimi i plot i reformës në drejtësi, dhe këtu kam parasysh ngritjen e shpejtë institucioneve të SPAK-ut, kam parasysh Provurinë Speciale dhe Byron Kombëtare të Hetimit, bërjen e vendit me gjykatë kushtetuese dhe inspektorin e lartë të drejtësisë, që Shqipëria në qershor të shkojë me rezultate konkrete për të marrë negociatat. Gjithçka tjetër pastaj është një kazus politik që nuk i shërben absolutisht rrugës integrimit Shqipërisë drejt BE-s. Kjo është e gjitha. Unë ju falenderoj për gjithë shka thatë në studion e A2 CNN. Ishim me zotin Ulsi Manja, ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt nga ditari orës 13 këtu në A2 CNN. Do të flasim për zhvillimet të tjera që i takojnë aktualitetit. Ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani u thirr si i pandehur në prokurori për çështjen Xhafaj Babale pasi akuzohet për kallëzim të rrem. Në dalje, Saliani tha se në vend të tij sot duhet të ishin trafikantët e drogës. Prokurorët që janë marrë me çështjen kuptohet edhe nga halli që kanë prej vettingut apo dhe nga bashkëpunimet tjera në çështje të mparshme me Partinë Socialiste, kanë arritur në këtë konkluzion, i cili pa diskutim që unë kam bindjen e plot që do të i faktuar tani me për publikun është, po do të rrëzohet në gjykat. Kështu që kaq kishte për sot, besoj që sapo të njihemi me aktet e dosjes, do të ketë.
Nuk kam marrë dieni për personat e tjerë, di që në mënyrë të turpshme, se nuk ka asnjë problem në rastin tim, se unë agitator jam, por marrja e një gazetare si Jetmir Oldashi, si të pandehur dhe vendosja në akuzë për shkak se ka zbuluar një rrjet të trafikut dhe ka vazhduar edhe më tej investigimin duke shkuar në 2 fshatra të Vlorës dhe duke treguar me video dhe jo vetëm me audio trafikun e drogës që zhvilloi në Vlorë, është jo vetëm e papranueshme, është në tejkalim të çdo norme dhe parimit të shtetit të së drejtës, kështu që në këtë kuptim besoj që është një faull i rënd i një shteti i cili tani më ka marrë rrugën drejt rrëzimit, po që Prokuroria apelon në masën e sigurisë ndaj Ervin Matës, i cili u la i lirë edhe pse është në nënhetim për përfshirje në vrasjen në blok më 4 tetor. Prokuroria nuk pajtohet me vendimin e gjykatës e cila e la Matën në detyrim paraqitje dhe kërkon ndryshimin e masës së sigurisë nga detyrim paraqitje në arrest me burg. Ervin Mata u vetë dorëzua pak ditë më parë në polici duke deklaruar se nuk kishte asnjë lidhje me ngjarjen dhe se ishte larguar nga lokali sapo dëgjoi të shtëna. Në ngjarjen e 4 tetorit në ish blok në kryeqytet mbeti i vrarë Fabiol Gaxha, ndërsa u plagos Ervis Martinaj së bashku me Eleon Haton. Për ngjarjen vijon të qëndrojë në burg biznesmeni tjetër Ervis Martinaj, ndërsa Geldo Hoti, Ajax Boshnjaku, Redi Popesku, Fabiola Lushi u lanë të lirë pas arrestimit. I vetmi në kërkim për vrasjen është Merviol Bilo, truproja i këngëtares Elvana Gjata. Pavarësisht alibive dhe mbrojtjes jashtë dyrëve të sallave të gjykatës, cilat janë provat që prokurorët kanë mbështetur akuzat ndaj ish-ministrit Tahiri në vendimin për marrjen e personit të pandehur dhe njoftimit të akuzës, prokurorët kanë renditur fakte që lidhin ish-ministrin dhe vartësit e tij në trafikun e narkotikëve. Është një material që nuk ka asnjë bazë ku mbështetet kërkesa e prokurorisë, qoftë në lidhje me akuzën, qoftë edhe për dërgimin e çështjes në gjyq. Është një absurditet pretendimi që ka prokuroria asa në mend, ka dokumenta të cilat ajo mund ose i ka ruajtur taktikisht për t'i paraqitur në seancë. Dokumenti zyrtar që grupi i prokurorëve të çështjes u ka dërguar palës së akuzuar është siguruar nga A2 CNN. Ish-ministri është vënë në akuzë për trafik narkotikësh dhe bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal. Por, cilat janë materialet e shpjeguara dhe faktet dhe rrethanat që quan prokurorinë në ngritjen e akuzave? Një prej fakteve, shumë pak të komentuara mediatikisht, është ai që lidhet me informacionet që quan prokurorët nga grupi Habilaj tek ministri i brendshëm gjatë muajve prill-maj 2016. Rezulton se ish-drejtuesit më të lartë të policisë Vlorë, sektorit të antitrafiqeve dhe policisë kufitare Dhërmi, kanë siguruar sipërfaqe toke, pyll, kullota në pronësi shtet dhe privat, në territorin e zonës administrative Vlorë, me qëllim kultivimin e kanabisit. Gjatë kontrollave në fshatrat e Vlorës, janë konstatuar një numër i madh parcelash të mbjella nga 4500 deri në 5000 rrënjë secila. Lidhja mes grupit dhe policisë lokale është provuar nga përgjime telefonike, si dhe ato ambientale. Raportet e monitorimit nga Guardia di Finanza në hapësirën ajrore shqiptare rezulton se numrin më të madh të tyre e kanë në qarkun e Vlorës. Nga transkriptimet e përgjimeve mes anëtarëve të grupit Habilaj, rezulton se gjatë aktivitetit ata kanë mbështetjen e ish-ministrit të brendshëm, i cili ju garantonte lehtësira gjatë transportit nëpërmjet vartësve. Në dosje është edhe dëshmia e një shtetasi italian, i cili ngre dyshime se paratë që përfitoheshin nga një njeri me pushtet në Shqipëri përdoreshin për fushat elektorale. Dënohet me 47 muaj burgi shefi fushatës presidenciale të Donald Trumpit. Paul Manafort u shpall fajtor për mashtrim fiskal dhe bankar, por ndërkohë dënimi është shumë më i ulët nga çpritej. Ish-menaxheri i fushatës së presidentit amerikan Donald Trump, Paul Manafort, u dënua me 47 muaj burg lidhur me akuzat për mashtrim fiskal dhe bankar. Një juri e shpalli fajtor Manafort në muajin dhjetor për 8 akuza kriminale që kishin të bënin me fshehjen e të ardhurave nga autoritetet amerikane të taksave, para ato që i kishte fituar gjatë punës si lobist në Ukrainë. Javën e ardhshme i pritet të marrë dënimin për një çështje të dytë federale lidhur me akuzat për komplot dhe manipulim të dëshmitarëve. 69 vjeçari i cili duhet të shlyejë 24 milion dollar taksa përpos gjobës prej 50.000 dollarësh, tha gjatë fjalës së tij në gjykatë se 2 vitet e fundit kishin qenë më të vështira të jetës së tij.
Ai kërkoi gjykatësit të tregonte dëmshuri, por nuk u shpreh penduar për veprimet e tij. Siç e dëgjuat në gjykat, Manafort e bëri të qartë se pranon përgjegjësinë për veprimet e tij. Por sa i përket akuzave për bashkëpunim me Rusinë, nuk ka asnjë provë që të tregojë për fshirjen e Manafort. Dënimi për Manafort ishte shumë më i ulët nga ç'mendohej. Disa besonin se ish lobisti do dënohej me 25 vjet, duke e kaluar në burg të gjithë pjesën e mbetur të jetës. Avokatët kishin kërkuar një dënim më të lehtë, duke thënë se 69 vjeçari ka probleme shëndetësore dhe se reputacioni dhe financat e tij janë dëmtuar ndjeshëm. Kryeministrja britanike Theresa May bën thirrje Bashkimit Evropian që ta ndihmojë atë të kalojë ujdin për Brexit në parlament, duke pranuar ndryshime ligjore për çështjen e kufirit irlandez. Ajo thotë se veprimet e Bashkimit Evropian do të kenë një ndikim shumë të madh në rezultatin e votimit që zhvillohet javën e ardhshme. Kjo thirrje konsiderohet nga deputetët e opozitës laboriste, ndërkohë si një shenjë e qartë se May nuk do të jetë në gjendje të përmbush premtimet e saj. Ndërkaq, Brukseli ka ritheksuar disa herë se ujdia për Brexit nuk mund të ndryshohet. Britania e Madhe do të largohet zyrtarisht nga Bashkimi Evropian më 29 mars. Kanë nisur edhe lëvizjet për zgjidhjen e ngërçit të krijuara në kampionatin shqiptar të futbollit. Presidenti i Federatës Armando Duka shkoi në zyrën e kryeministrit Edi Rama. Në këtë takim u hodhën bazat për një marrëveshje e cila parashikon rikthimin e policisë në stadiume dhe rifillimin normal të aktiviteteve futbollistike. Në një tryezë për futbollin që do të zhvillohet të hënën, kryeministri Rama do të dëgjojë shqetësimet e të gjithë aktorëve të futbollit. Ndërkohë, sipas drejtorit juridik pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, dhuna në futboll adresohet vetëm pjesërisht. Nuk mund të merren vetëm masa administrative, por në varësi të shkallës së saj, dënimi duhet të jetë edhe penal. Ai deklaroi po ashtu se policia nuk e bën detyrën e saj. Legjislacioni aktual e adreson vetëm pjesërisht çështjen e dhunës në sport, e adreson vetëm në nivel administrativ, pra me masa administrative. Mendoj që ashtu siç legjislacioni ka krijuar hapësirë të posaçme për mbrojtjen e pjesëve të caktuara të interesave të shoqërisë, ashtu duhet bëhet dhe për dhunën në sport. Mbani parasysh, ndryshimet një pas njëjshme të kodit penal kanë shtrënguar masat kundër, po marr një shembull, dhunës në familje, e cila para 10-15 vjetëve ishte dënohej më pak, sot klasifikohen si një krim i rëndë. Ndoshta kjo është dhe rruga për dhunën në sport, për të adresuar në mënyrë më të posaçme, në mënyrë që të shmangim incidente si ai që pam javën e kaluar. Në ndeshjet e para të fazës së 1/8 të Europa League, rezultati që befasoi më tepër ishte ai në Francë, ku Rennes fitoi 3-1 përballë Arsenalit. Topçinjt në një mision të vështirë për ndeshjen e kthimit. Napoli dhe Chelsea hipotekuan kualifikimin duke fituar 3-0 përballë Salzburgut dhe Dinamos së Kievit, sukses me aromë kualifikimin, ndërkohë ai i Villarrealit në fushën e Zenitit, ndërsa Interi barazoi pa gola në transfertën me Eintracht Frankfurt. Shohim dhe njërë bashkë titujt kryesor të këtij edicioni. Kryeministri Rama u prit me protesta nga antarë dhe mbështetës të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Me thirrjet e Ramaik, protestuesit janë përplasur me forcat e policisë, ndërsa kanë ndjekur goma në hyrje të qytetit. Ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani thirret si pandehur në prokurori për çështjen Xhafaj Babale pasi akuzohet për kallëzim të rrem. Në dalje Saliani tha se në vend të tij sot duhet të ishin trafikantët e drogës. Prokuroria apelon masën e sigurisë ndaj Ervin Matës, i cili u la i lirë edhe pse është nën hetim për përfshirje në vrasjen e ndodhur më 4 tetor në Ishblok. Prokuroria nuk pajtohet me vendimin e gjykatës, e cila e la Matën në detyrim paraqitje dhe kërkon arrest me burg. Dënohet me 47 muaj burgi shefi i fushatës presidenciale të Donald Trumpit. Paul Manafort u shpall fajtor për mashtrim fiskal dhe bankar. Dënimi është shumë më i ulët ndërkohë nga çpritja. Kryeministri Rama përfshihet për të zgjidhur krizën e futbollit. Pas takimit me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit Duka, në fillim të javës së ardhshme është paralajmëruar një tryezë bisedimesh me të gjithë aktorët. Këtu kemi mbërritur në fund të ditarit orës 13, por përpara se të ndahemi, ju kujtoj të klikoni dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, ku do të gjeni të gjitha zhvillimet e minutave të fundit nga vendi, rajoni dhe bota.
Bashkë mirupafshim. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.